provat materiale janë vendosur në dispozicion organeve policisë shtetit dhe organit procedurës. Avokate, çfarë ka ndodhur atë ditë nazi? Për më nuk kanë theksova se kanë qenë kushte të rëndura psikologjike dhe nuk u ka shkuar mendja që duhet bëjnë veprime, kanë menduar çështje aksidentale. Kjo është e gjitha. Për të tjera, t'ju lëmë organit akuzës për zbardhjen në ngjarjes. Dhe nuk mund të futem më në detaje. A treguan infermieret se ku e gjetën trupin e të ndjerit? Dhe çfarë kishte thënë fillimisht autori? Kan thënë deklarimet në polici lidhur me situatën që kanë gjendur në dhomën e të dy të moshuar. Dhe cili është versioni i tyre? Që nuk për të dy, nuk kanë kryer veprime me dashje apo me qëllim shehje në ngjarjes. Në raport për autorin dhe për të ndjerin. Autorin e kanë gjetur në dhomë, të qëndruar në karriket, mbështetur mbas karrikes, por kanë menduar se ai vuante nga skleroza dhe nga Parkinsoni dhe kanë menduar se ajo dridhja i është shkaktuar nga sëmundja. Nuk e kanë menduar për asnjë moment që aty kishte ndodhur një vrasje. Nuk kanë dëgjuar zhurmën gjatë periudhës. Kanë qenë nën kontroll në pavionet përkatëse, pra në dhomat përkatëse. Për më shumë detaje, pat konflikte i ndjeri dhe autori më herët? Për më shumë detaje, do të kërkoj mirëkuptimin tuaj, pasi cënoj sekretin e timor. Faleminderit. Faleminderit juve.